Jemi rikthyer në studio Romina Radonshiqi, ekspert ekonomie, është bashkuar me mua në këtë pjesë të dytë. Romina, përshëndetje, faleminderit për kohën. Shkënaqësisht. Përveç rritjes së pagave, Romina, që u aplikua vitin e kaluar për administratën publike, edhe këtë vit, në muajin korrik, sikundër tha edhe ministri i financave zoti Ervin Mete, do të ketë një rritje paga sërish për administratën publike, duke arritur në nivelin 900 euro. Fillimisht, si e shihni këtë rritje të pagës për administratën publike? Ka mjaftueshëm para buxheti për të përballuar këtë shtesë dhe si mendoni që do të ndikoj tek biznesi, pra tek sektori privat, do ta vërë atë në presion dhe në vështirësi? Së pari do duhet thoja që në fakt i gjithë tregu i punës, qoftë tregu i punës publik, po dhe nëse flasim për sektorin e biznesit, ka nevojë për rritje pagash. Dhe pse? Jo për faktin se po largohen punonjësit, por për faktin se të jetosh në Shqipëri, është jetesa në Shqipëri është e shtrejtë. Dhe ne jemi radhitim një nga vendet me kosto jetese, domethënë krahasuar me vendet e rajonit, që kemi një kosto jetese tepër të lartë, por nëse flasim për pagat, pagat i kemi tepër të ulta, qoftë për pagën minimale, por edhe për pagën mesatare. Tani kishim një premtim nga ana e qeverisë që kishim një rritje pagash në sektorin publik dhe është i vetmi instrument që qeveria të bëjë që jo vetëm që të rrisi pagat në sektorin publik, por në të njëjtën kohë japi disa sinjale që edhe ju sektori privat duhet të rrisni pagat, sepse Shqipëria ka hyrë në një fazë ku duhet vërtet ketë një reagim, se nëse nuk kemi indeksime, më saktë se këto indeksime janë, nuk është se janë rritje madhore, por ama nëse nuk do kemi indeksime të njëjtë pasnjëshme të pagave, me këtë kosto jetesi bie që individët që në fakt qeveria ka bërë të gjithë indeksimet e munguara ndër vite për administratën publike, arriti që në dy vite të bëj pra gjithë pjesën e indeksimeve të munguara. Po, shumë vërtet. Atëherë i bie që nëse ne nuk do të kemi pikërisht këtë lloj reagimi, atëherë i bie që niveli i varfërisë në Shqipëri të rritet shumë. Dhe ato që konsideroheshin me të ardhura mesatare të shkojnë nën mesatare dhe kjo nuk është gjë e mirë për vendin tonë. Sidomos një vend që dëshiron të shkojë në vendet e bashkimit evropian. Për biznesin, duke qenë duke pasur parasysh edhe krizat në të cilat ka kaluar. Në fakt, dhe është përballur. Po, qeveria nuk vendos çmimet, çmimin e punës në biznes, pra pagat, sepse normalisht paga çmimi i punës është, por ama vendos një pagë minimale, mundohet të përdori këtë lloj instrumenti, tash për treguar, madje ka bërë dhe mbledhje me shumë sipërmarrës, kur i ka thënë që nëse nuk doni që punonjësit e juaj të largohen, atëherë rrisni pagat, të reagoni, por biznesi, unë gjithmonë e kam thënë që nuk është se nuk dëshiron të rrisi pagat. Vërtet për biznesin është kosto rritja pagës. Pa, biznesi e din shumë mirë. Në momentin që ai rrit pagat, rritet performanca në e punonjësit, rritet motivimi, rritet kënaqësia në punë. Dhe askush që është biznesmen, nuk është një individ i cili nuk don të ketë këtë lloj benefitesh nga rritja e pagës, por duhet jemi dhe le themi pak me këmbë në tokë që jo të gjithë bizneset kanë kapacitete për të rritur pagën. Dhe kur them jo të gjithë bizneset, e kam fjalën edhe për eksportuesit, sepse eksportuesit ne dim shumë mirë që janë përballur me atë krizën e famshme të erës, që akoma vijon dhe kanë marzhe të ulta fitimi, në mos themi fare kanë humbje, dhe një pjesë e tyre janë detyruar dhe të shkurtojnë personel e jo më të mendojnë për rritje pagash. Kështu që qeveria nga një anë duhet i thotë biznesit, ok, unë po i rris, po duhet i rrisin dhe ju, po nga ana tjetër, në momente kur biznesi ka kriza, sepse kriza eksportuesve është ka pothuajse 2 vite, duhet ketë një disa lehtësira, jo lehtësira siç ka dhënë, por duhet ketë lehtësira, le të themi, që të ketë reagim, që të kenë impakt. Që ketë një impakt në biznes me qëllim që dhe biznesit të zbutet deri diku edhe pa. Pasojat, të zbuten pasojat e shkaktuara nga zhvlerësimi i valutës evropiane. Por sa i takon të mbetemi tek rritja e pagave dhe ndikimi që ka pasur, sepse rritja e pagës në administratën publike sigurisht që ka dhënë një ndikim shumë të rëndësishëm sa i takon skemës së sigurimeve shoqërore, duke zbutur deficitin e krijuar në skemë. Por ama masa e përfitimit apo indeksimi, rritja, shtesa aplikuar për pensionet, për ata të cilët janë aktualisht në skem, nuk ka qenë dhe nuk është konsideruar e mjaftueshme. Po, këndo për shkak se skema pensioni e dim shumë mirë që është deficit. Dhe një nga elementet që dhe qeveria bën rritje pagës, normalisht është një kosto për buxhetin e shtetit, por nga një anë është një lehtësi përsëri, pra nga një anë shtohet kosto, nga një anë ka një impakt pozitiv përsëri në buxhetin e shtetit, sepse ne dim shumë mirë që akoma skema pensioneve financohet një pjesë e saj nga buxheti i shtetit. Pra, kemi dy elemente pozitive në të njëjtën kohë.
kemi dhe rritin e standardit të atyre që punojnë administratë publike, por në pjitën kodhe qeveria mund dohet të ndimoj sa do pak skemën e pensioneve. Gjykojnë që ka qenë mjaftueshme konkretisht këtë vit, duke parë edhe normën inflacionit, shtesa për pensionistët, apo indeksimi vjetor, pritet të jetë rreth 3%. Jo, absolutisht, unë e thash në kundërshtrimin e qeverisë. Edhe më e lartë ky indeksim dhe duhet jetë më i lartë ky indeksim. Patjetër që duhet jetë më i lartë sepse ne dim shumë mirë që jo vetëm që kriza ka dhënë pasoja tek pensionistët, po pensionistët janë ndër vite ai target group, le të themi, më i diskriminuar edhe pse kanë kontribuar me vite të tëra duke punuar, ato marrin pensione të cilat nuk kanë mundësi të bëjnë një jetë normale, ato nëse nuk financohen nga fëmijët e tyre, nga paratë e migrantëve, çdo pensionist do ta ketë të pamundur duke menduar pra tjetoj një mënyrë normal, një jetë normale, duke ditur që edhe pensionistët kanë nevojë dhe për kujdes të shtuar shëndetësor, që ne dimë dhe shëndetësia ka problemet e veta dhe themi shëndetësi falës nga një anë, një çdo gjë është falës, pra kur flasim për pensionistë duhet kuptojmë që rritja e pensionit duhet jetë një indeksim më sakt, duhet të ketë norma më të mëdha se 3%, duke qenë se është target grupi që konsiderohet në varfëri absolute, jo më në varfëri relative, se po të bësh një llogari se sa shpenzon një pensionist dhe sa merr një pension, pra sa është pensioni, atëherë mund të themi që pensionistët jetojnë në varfëri absolute. Mos harojmë që kemi dhe nga ato pensionistë të cilët për shkak të situatës tregut punës pas viteve 90 marrin gjysë pensioni, pra nuk arrin të përfitojnë një pension të plot. Ai gjysë pensioni është diku te 90.000 lekë të vjetra, pra diku te 9.000 lekë apo me disa shtesa të vogla që ky pensionist i vetëm, nëse do jetojë vetëm, nuk ka mundësi të pra të laj asë një lloj detyrimi, maksimum ai vetëm mund të ushqehet me bukë, duke qenë se ne shqiptarët le të themi e kemi parsore dhe si nevojë. Pra dhe nuk është e pamundur të jetojë. Dhe kjo është dhe për shkak, siç tham, të ka dhe individ që nuk përfitojnë dot fare pension, por kjo nuk është problemi qeverisë, është problemi këtyre individëve. Romina, ka informacion se kur pritet, sepse edhe ministri e paralajmëroi që do të ketë një indeksim pra për pensionet, rritjen e pagës, por nuk dha një datë apo nuk dha një muaj se kur do të aplikohet ky indeksim. Kur pritet bëhet? Do të jetë në muajin prill apo do duhet që pensionistët të presin muajin tetor si mund të ndodhi edhe vitin e kaluar? Shohim vitet para shumë vite, gjithmonë mars-prill kanë qenë ato periudha ku indeksoi. Megjithatë sa më shumë zgjatet, aq më mirë është për qeverinë sepse lehtëson deri diku, është një fituar për pensionistët dhe një humbje e munguar, le të themi, për skemën e pensioneve. Pse humbje e munguar? Sepse normalisht nëse fillon indeksimin që në muajin mars, pra në muajin që jemi ne, por që s'ka shanse të jetë sepse do të kishim një lajmërim zyrtar, po mendojmë se ku në prill, nëse do të bëjë, atëherë do të ishte mirë dhe do ishin disa para të shpenzuara më shumë nga buxheti i shtetit. Ndërkohë që nëse bëhet për shembull në qershor ose në shtator, i bie që është një humbje e munguar që do thotë që buxheti i shtetit përfiton. Ndërkohë që pensionistët humbin nga ky indeksim. Vërtet, meqenëse jemi në minutat e fundit, propozimin e bërë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për të rritur nivelin e pensioneve minimale deri në 2029 në 300 euro, apo rreth 320.000 lekë të vjetra. Si keni parë, është i mundur në aspektin ekonomik, se dua ta marr një mendim duke qenë se... Po patjetër që është i mundur në aspektin ekonomik, sepse ne po flasim deri në... Do më thanë, deri në vitin 2029-2030, që deri në atëherë, pa tjetër që ne ndoshta jemi futën në bashkimin Europian dhe pa tjetër që duhet përshtatemi me gjitha të kushtet ekonomike të vëndëve të bashkimit Europian, dhe mendoj që është i mundur nëse mirë menaxhohet dhe ka më shumë kontrole duke u shmangur evazioni fiskal, por duke u shmangur një tjetër në kohë dhe punësimi informal që shteti ka akoma për të bërë. Por nëse do e shojmë, nëse mund ta kemi dhe njërë tjetër tabelën për të kuptuar se sa, duke qenë se ai pension që është propozuar nga Partia Demokratike do të shërbejë edhe si bazë për llogaritjen e pensioneve të reja, rritja duket të jetë në shifra shumë të larta. Pra nëse shojmë edhe njëherë pra grafiku, shohim që nëse pensioni social aktual, pra pensioni minimal që shërben për llogaritjen e pensioneve nga 9.300 lekë, që është aktualisht, dhe pritet të shkojë në 2029 në 32.000 lekë, rritja shkon në çdo rast, pra në çdo vit shkon mbi 100%. Pra shkon 193% për vitin aktual, 111%, 115%,
10%, 111%. Është e përballueshme kjo rritje nëse shohim këto shifra? Nëse ecim me këtë lloj mënyre të bërit ekonomi publike në Shqipëri, atëherë do të jetë pak e vështirë, por duhet të ndryshoj qasa me qëllim që të arrijmë ato standarde si thash më parë ne, ndoshta deri në ato vite jemi futur në Bashkimin Evropian dhe ne duhet të futemi me drejtat barabarta me një ekonomi të konsoliduar me shtresa që ne i kemi shtresa vulnerabël, por ato duhen të kenë një lloj standarde, nuk po them në të njëjtën masë që kanë vendet e Bashkimit Evropian, por ama ne duhet të ndryshojmë qasen sepse pensionet nuk janë në nivelin e dur. Okay, është skema pensionit që është problematike vetëm në Shqipëri, por në gjithë vendet e Bashkimit Evropian, por ama nëse luftohet evazioni fiskal dhe punësimi informal, diçka mund të bëhet. E qartë. Robina, unë të falenderoj, kënaqësi që ishëm me ne në emision. Faleminderit edhe ju që na ndoqët, kemi mbërritur në fund të emisionit edhe për ditën e sotme, do të takojmë sërish nesër në orën 12, deri atëherë mirupafshim.